Brasil, specialist i qendrës ABA për kulturat, bimët frutore vreshtet, bimët farragjerë dhe bimët medicinale. Dy fjalë që është kjo qendra ABA. Aplikacioni ose portali ABA online, së gjithë tjetër vetëm një portal në ndihmë të fermerit, ku nëpërmjet specialistëve të ndryshëm si që mu janë dhe specialistë të tjerë të perimëve të fushës, perimëve të serës, të bletës, të dhe, të agrumëve dhe të bletorisë, japim pra informacion në këtë portal, do të gjeni informacionin falë për teknologjinë në kultivimit të kulturave edhe shumë probleme të tjera. Një ndër rubrikët e rëndësishme të kësaj qendre është edhe pyet ekspertin, ku në çdo moment, në rast se fermeri gjatë punës së tij haset me probleme të ndryshme apo më smundin nga më të ndryshmit e bimët, brenda 24 orësh me kompetencën më të plotë specialist japin përgjigjet e tyre dhe i zgjidhin hallet fermerit. Një rubrik tjetër është edhe këto vitjet praktike ose vitjet online që ju mund të shikoni her pas here për kultura të ndryshme, për teknologjitë kultivimit kulturave të ndryshme. Dhe sot jemi praktikisht për të demonstruar mbjedhjen e lolumit për prodhimin e farës. Po e cilëse pra mbjedhjen e lolumit për prodhimin e farës, sepse do të gjatë kohës së mbjedhjes do ta cilësoj që kemi mbjedhje edhe për prodhim farëgjer, po kemi edhe për prodhim farë. Çfarë është ky lolum? Lolumi është bimë farëgjere, që në strukturën e farëgjerës dhe një vend të veçantë, sepse është bimë që jep rendimente tepër të larta, deri në 500-600 kuintal për hektar, bile literatura ka deri edhe 1200 kuintal për hektar, po ama në kushte e vitës së zakonshme, pa një teknologji kushtetuese çfarë, ai më gati 500-600 kuintal, 500-600 kuintal për hektar. Është i bindë që i përshtatët shumë kushtet të vendit tonë, që përto shkon nga ullësia për endimore dhe në lartësi 800 metra ndimit dhe dhe detit. Dhe të pasu parasysh që në ato zonët kontinentale ku temperatura është 50-90 gradë nuk e rekomendën që bëgjimin dhe kësa të duhe, sepse atëherë do të hajë qëshë dhe të hajë duhe i këtë të ndimit se ndimit. Në rëndësi e kësa të duhe që ndërën atë të falë pra kapa stacionit lartë, ka e ndimendës lartë, vere ushimojë gjithë në shumë data, i konsumusim nga gjithë projtë e tretërisë, po e që ka edhe dhe në qytjeve është se mund të përdorim vartët asëve, vartët ta si lashtë dhe senatë. Pra, ka një përdorim të gjërë, ne? Dhe tretërisë në përdorim qatë konsumimit që jenë para gjerë. Një rëndësi tjetë agronomike është edhe parabim, kur nuk përdorë për farë, lëllume është parabim shumë e mirë për çdo lloj kulture sepse e lën tokën shumë të pasur nga barishë fëqia, duke qenë se është i bimë tepër me zhvillim tepër të fëqishëm dhe shumë agresive, dhe dyta nuk arrit bjerin farë që të na infektoj tokën me farën dhe barishë fëqia. Atëre, cila është teknologjia kultivimit të kësaj bime? Si që thash, pra mund të kultivim edhe për hasëllë, edhe për prodhim fare. Sot jemi të demonstrojmë për prodhimin e farës, me gjitha tërë në këtë përmendim e dytër halka për prodhimin e gjërës e asërë. Se gati gati janë të njëta, vetëm e ndryshimet të vogla, tek afati i mbjedhjes, ndryshon afati i mbjedhjes për farë, në ato afati i mbjedhjes për prodhim farëgjer, si që thamë pra për patat, si lashtë dhe senashtë. Përgatit e dokës fillon në plukimin, që ne rekomandojmë si specialista të bëhet 2-3 javë, 4 javë për para plukimit, është aja që thot poplë pra toka të zërëve të flejt, plusi edhe kushtet atmosferike, thatësira, temperatura, lakshtia, bën që toka të regulohet në vetvete, dhe në procesin e diskimit dhe fresimit pasaj që bëtë procesi i përgatitjes së to, e i shtatit të mbjeles, neve nga vjetë toka shumë e përgatitur shumë e mje. Do të kemi një gjë për asur, tek lolumi, rifiti, njonqa, janë bimë me farët të njënë ose farët të vogla. Atëherë kërkoj një shtat mbjellje e për tepër të përgatitur, sepse edhe thellësia e mbjelljes së tyre është shumë e vogël, 1-2 cm. Ne po ta kemi tokën ashtu, pa përgatitur mirë, detyrimisht farët do të na shkojë thellë dhe do të shtojmë në mbjellje. Pra, tham plugimi. E dyta është lerimi bazë. Lerimi bazë bëhet zakonisht me sulfat. Ne mbështetemi zakonisht për të bërë bilancin e lerimit sa pleton një kulturë, tek nevoja biologjike e saj, tek ajo që na siguron toka, diferencën tjetër ja hedhim, pra bëjmë një bilanc lerimi dhe domethënë në përfundim vendosim që kjo tokë
nuk është rekomanduar pra dikush të 3, 4, 5, 6 ne nisëm gjithmonë nga nevojat ato që plëcën nga toka, diferencen ja edhe me në gjitha të me gjitha në toka mesatare ne rekomandojmë që në në këtë kushtuar përdojmë 3, 3, 3, 5, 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 dhe ndarën të shtetë se për vetë fakti që në shtatë shumë parti bëti shumë të tokë dhe dima edhe në bide, edhe gjatë që vidin në të rritës i shvidin në dësaj do të gjejë që për shtatën pra të shtresuar në tokë në kjo është element që gëti shumë pak në tokë bët me pres ose me tis ne faktikisht du aplikuam përgëtisht aplikuam për para një disk dhe pastaj presë se bët disk faktikisht disku është për tokat janë të mira sidomos ne rekomandojmë vetëm disku pa përfare freze. Me gjitha të në tokë të ashpra, si qemi në vetrasi, nuk është tokë shumë e përstachme, ne rekomandojmë që për para të shkeme diskun, që bën një farë nivellimi tokës pra, dhe dyta pas ta shkeme freze të përgatisim një shtratë sa më të mirë. Si që thash, të e në farët imta dhe kërkën një shtratë shumë mitë pregatitur. Pra, diskun, frezen, dhe pas taj vje procesin mbjedhës. Në procesin mbjedhës, ne zakonisht mbjedhëm me makinën e të lashtave, norma e farës është 30-20 kg për hektar, është këtë diapazon 30-20 pra nisur nga shkallë e përgatitjes dhe afatin mbjedhës, zakonisht kër njemi nga afatët e vonqme e shtën dozën, dhe toka kërë nuk është përgatitur mirë, për sëri është të ndozën e farës. Në rrasë se toka është përgatitur shumë mirë, jemi në afatë, sot jemi në afatë optimale, atërë du t'jemi të normët minimale, 30-20, ne mund t'jemi sot në normët 30-35. Afatët optimale, si që thash, pra kemi dy rrasët të mjëllës të njënit, në rrasën kër njëllës i përëgjere, ne t'i kishim edhe dy javë për para, dhe ato fermerët që e përdojnë për hasëllë dhe për shqitasës e patë thatë, e kanë përfunduan bjede. Kërse për përdimin e fazën nuk rrëmë atë mjëllët e eshme, që sepse mund të rëzohet dhe mund të dëmdohet, ne rekomendojnë, do më kemi që dy javë më vonë. Pra jemi në afatin në optimalë, është dy javori i fundit i mujtë e bërë. Ne jemi në afatin në optimalë, edhe temperaturën dhe fushët e një dalë, pra kjo është afatin në optimalë. Telsia në bjedhës e dhe, edhe të më tërë. Telsin e mbjedhës, mos u mëndonit të mbjedhës të e. Ne të qitëm edhe procesin e mbjedhës në patina. Patina gradon, dhe telsi gradon të e. Në dhe fare që gradon të e të patru, dhe të du procesin të e. Makina ndjece, kalon makina ndjece pastaj me ato gjitha ato parametre që përmenda dhe edhe një rull mrapa. Qëfar bën rulli mrapa? Rulli mrapa duke qirë fara shumë të njënta dhe duke mbjell gati në sipërfaqe e njeshin e bashkën mirë me tokën dhe fitin shfrytëzojnë lagën për mbjellje. Shfrytëzojnë lagën që ka tokën për mbjellje. Mbjellje normale, uniforme dhe aji rulli për para që përmenda kryon edhe kjo tjetër që fara gjithë mund të nashkoj në thelësi uniforme dhe mos kemi bëshlikje ose thelësi të ndryshme të mbjedhjes. Në procese, puna kryesore është hapje vjedhë kukës. Këto e në kultura që jetën e tyre më të madhe e kalojnë gjatë dimrit që kemi lakështira, kemi reshje dhe lakështira kemi thënë edhe herë tjera, lakështia e tepërt në tokë është më kjo sa një thatësi e tej gjatë. Pra, si e të shumë pasoja. Atëherë, me kërë, pasi kërëm bjedhje, duhet vitë, duhet hapim bjedhë, si pas mundësive, bjedhë mund hapën me kra ose me mjetë e mekanike, ka pruqe special që të hapim bjedhje, pa mo është gjë, e do mos doshë. Kjo është proces, këtë e në proceset kërësore të njëmi për prodimin e parës,
në tarme, ne mund të bëjmë ditë të tjera për të parë çfarë shërbime do të kryejnë, kur duhet po si për lënë për farë e tjera tjera që do e lënë të ardhmes që ta pasurojmë me ditë të tjera. Makinat mbjellëse të lashtave, tonë kjo makinë, e ditë si kjo makinë. Para praktikë, para se këtë vendjene, bëtë kolodimi makinës. Kjo do të registrohet për normën e parës dhe për tensin e mbjellës.